Rikthehemi në Pushim On Top, do të qëndrojmë edhe ca bashk, pasi tani kemi Flori e tha në fakt që edhe në Maltezin kemi qenë edhe në sezonet e tjera, siç kemi eksploruar Ulqinën, po kësaj herë shkojmë për një eksperiencë krejtësisht ndryshe dhe për një intervistë tejet ekskluzive që na zbulon për herë të parë një lajm jashtëzakonisht të bukur të një prej çifteve më të dashura të showbizit tani më. Me thënë drejtën, edhe unë jam fansja e Angelit edhe Daxit, kështu që jam shumë e lumtur që në Pushim On Top, në pyetjet e Florit edhe në intervistën që kanë zhvilluar bashkë në Maltezi, do të na rrëfejnë për herë të parë të lajme të reja për çiftin e tyre. Nuk po ju zbuloj më shumë, ndiqeni. Që pas daljes nga shtëpia e Big Brother, shumë i kanë kërkuar që të kenë një intervistë të dy bashkë. Është intervista e tyre e parë që do të bëjnë Pushime On Top, por jo vetëm, i kemi bashkuar Angel dhe Dax në një ndër vendet më të bukura, po edhe në një intervistë për të na rrëfyer diçka më shumë. Pse ishte ky momenti një herë për të bërë këtë intervistë? Për mua nuk është dhe aq e lehtë, se unë i kam edhe miq, përveç se në këtë rast do të jeni të intervistuarit në këtë program. Si jeni? Për mua nuk është e lehtë, unë ja di gjithmua vetët dhe nuk... Po do përpiqesh të jesh po aq kurioz sa janë njerëzit. E vërtet. Edhe ndoshta përveç vendit shumë bukur që zgjodhëm, ndoshta është momenti më i bukur se sa vetë vendi. Ose ndoshta të dyja bashk e bën shumë të bukur intervistën që sigurisht e ruajtëm për njeriu ton më special. Si ishte Angeli jashtë? Mirë, lezetshëm. Lezetshëm? Mirë, të thonë. Rrëmimi jonë gjitha drejtimet. Kam dalë shumë më pak nga që mund të prisë të Daxi. Pse dole ka ish pak? Ishte ndoshta edhe për faktin që ishit në qëndër të vëmëndjes? Jeni komentuar si qifti i vitit gjithashtu. Më dhe thënë, ju ka lodhur kjo pjesë e vëmëndjes ka që madhe apo jo? Jo, arsua që unë kam ditur shumë brënda, nuk ka qenë as pak njerëzit, as pak vëmëndja, jo që më ka pengu. Ka qenë gjendja ime shëndetësore ajo që ka kushtozuar daljet e mia, si fillim ka qenë krahu. Dhe më vonë, kur e mora veten nga krahu, disi, patëm ca problemet të tjera, që s'pun që e probleme sigurisht, po pata ca komplikimet të tjera shëndetësore, që në fillim nuk e dinim se për qëfar bëhe fjallë, dhe sa e mora vese për qëfar bëhe fjallë. Daljet e pak tu se për qëfar bëhe fjallë. Si ndodhi dhe kur ndodhi? Jo, kur ndodhi? Për këtë jemi kurios, kur ndodhi? Do datën të ti? Duke bërë logaritë, sa keni dalë nga shtëpia? Unë me logaritë e mija e di se kur, por letë mbetet private kjo që. Ishit të dy në shtëpi, Daxi ishte duke luajtur, se Daxi ka patur shumë lëvizje gjatë këtë periudhe. Gjithë kohës kemi qenë bashkë. Me thënë, nëse ka një person që unë e kam darë më së shumë ti këtë periudhë ose këtë gjendje timen fizike, ka qenë Daxi. Gjithë kohës e kam folur, kam këtë ndjesi, dyshoj që jemi. Me thënë, dyshoj që jemi. Se? Edhe Daxi po haj shumë sa ty? Po, ne po si po. Kjo, duke të e kam i një. Po, më lërë tani da digjoj pak Daxin. Po, digjoj Daxin. Dua të di Dax, kur të tha Angeli që është atë zërë. Si në djenë është shumë e veçantë. Po më nëjë pjesa kërë e këna kuptu për mes testet, po une prapë nuk e kisha shumë ashtu të... E pa besushme. Garantume. Po qërë me ndoje? Përveç se e po është kërë e këmë dëgju, atë rohen e zemrës që është një rohe zemrë që rrjedh për i njëve dëve, aty për një me për një moment të upa... U këthje lodhe. Max babi. Tash më dhe jesh bab. Është shumë interesante se ne të dy si qift nuk jemi shumë qift dramatik, nëse si jemi shumë sportiv dhe i marim gjërat me sportivitet. Dhe e tjilë ka qenë e gjithë periuda, pra kemi qenë, me thënë, në të situatën që kemi bërë shaka me këtë gjë që e, përbësh, babi, e, mami. Shumë e nisët ju e nisët me shaka, edhe një javë dorim bashkë, edhe dy javë dorim bashkë. Po ta përshtym abonimin. Po përshtym abonimin edhe ja ku jeni sot. Me kë e keni folur për herë të parë? Një gjërat më interesante ka qenë sepse kur kam qenë në Kosovë, nuk kam qenë shumë mirë nga ana shëndetësore dhe Aurora donte të dilnim. Edhe thash se jam shumë mirë, thash jam pak me dhimbje barku, thash më duket se po të bëj hallë, thash. Edhe një mikesha ime atje zjarta, vajti që të blente testin, po se di pata një neglizhent për ta bërë në atë moment, edhe nuk doja të zhgënjesha nga rezultati nëse nuk do ishte pozitiv.
Edhe realiteti është që nga ajo ditë që un kam bërë këtë shakat, testi është bërë shumë vonë. Po njerëzit ju thanë shumë shpejt. Sigurisht njerëzve të afërt që na kanë bërë këtë pyetje që po çfarë do bëni tani? Njerëzit e tjerë ose suportuesit ose ato që na kanë ndjekë që nga brenda Big Brother, një nga gjërat që kanë shkruar më shumë apo kërkesat e tyre më të mëdha apo manifestimi më i madh që ata kanë bërë, ka qenë fëmia. Pra domethënë gjatë gjithë kohës pita ka qenë që po kur po na bëni një bebush, hajde inshallah në një bebush, domethënë ka qenë shumë e çuditshme. Dhe i thosha Dagnit, fal po ta seriozisht e kam, mos si mendoj që mund të bëjmë një fëmijë që tani ka shpejt, domethënë se konceptoja duhet që unë saqë dal nga Big Brother. Kështu njerëzit të shkruanin kur të bëni fëmijë. Edhe kështu jeni si mendon, a? Po pra, kështu je komentuar, në shtëpinë e Big Brotherit nuk do lidhesha. U lidhe. Nuk e di se më çka çfarë. Si njerëzit që nuk e di çfarë ndos në fundmi që ça them. Dele kund. Po ho pra se ti. Ke edhe për detyrë që të bash fjalë. Për fëmijën e kemi fol që bën Big Brother dhe madje ka shumë pamje tonë atë video ku ne flasim për fëmijën, themi do e bëjmë një kur dalje, po të dalje lezetshëm, Dagzi sigurisht ka thënë aty puna të bëj një tatuazh. Kam thënë të bëj një tatuazh për mua, dhe ka thënë do e bëj një tatuazh për ty. Kur të bësh, mund kur të bësh baba. I keni thënë prindërve tuaj? Po. Patjetër. Që do jenë gjyshër. Tash që gjithë prindrit ishin. Kështu që tash që do të bëj video. Si e pritën Dax? E kam ditë dhe më shumë i përgatitur që kanë me fluturu për ekzimet. Jo vetëm u gzu, por kam me fluturu se ka shumë vite që presioni mas pori ja kanë fillon për i motrës tam që i për impresion e hajde dhe atë e bëna një gjyshë se normal ajo me një mosht që jënë prënd e mi bë, e vetë një gjyshë që mbetët për jetër e ty në është në përjetu më bo gjyshë gjyshë e gote edhe të edit dytë ose përveç prindve dhe motra të edit për mu sa o konë e vëndësishme që gjithë mund këmë thonë e vetë një ndër që zdu me vdek pa e përjetu është me u bo prinda u të në dhe tash kur e kanë dit njerës rreth ishë një njerës që më njojnë pak ma mirë që the edhe pyqjet e pse shpejt e anekni asë njës se ka diskutu se e kanë dit se sa e duene dhe sa jam i përgadit me u bo prinda se unë besoj që jam shumë i përgadit me u bo prinda se me... Por në bashketes se ka vërdetuar? Po, në bashketet, po. Ku po e ndani të një jetës në tuaj? Në Tiranë apo në Prishtinë? Për momentin duke qenë se Dagzi... Apo në Bushtri? E bukur kja. Për momentin duke qenë se Dagzi është shumë i angazhuar me punën dhe është duke udhëtuar gjatë gjithë kohës. Dhe unë kam qenë shumë e përkushtuar ndaj shëndetit tim edhe vetes dhe vizitat kanë qenë të shpeshta, analizat dhe më është dashur t'jem Tiranë, aty ku dhe po ndiqem. Në është dashur që Dagzi të udhëtoj her pas here drejt Tiranës, që të kalojmë kohë bashkë, dhe unë kam shkuar në Kosovë, po më pak se sa Dagzi këtë periudhë, për shkak të shëndetit. Tiranë këmbana. Do ndalemi dhe më vonë tek për t'ju pyetur nëse do ketë një ceremoni apo ja, po për para. Është te ka njoze kështu si nën shtatëzën, ka teka apo fare? Është nepsqare? Duket në këtë pjesë këmë qëllu me fatë. Shiko! Nuk është që se zdo në diska, nuk është që edhe insistëm në pa tjetëra, dhe që është kom një unë e për vetës që ka momente që o e du o s'ka. S'ke zgjuar në një herë natën, do me thënë, për ti marrë në një gjë. Jo, e kupton. Nuk është që pritaj se... A i nuk është zgjuar natës, a i është zgjuar natës, e është më punë. Po kur vjenë, ndoshta. Jo, natën për kundra zi bënë gjumin shumë mirë. Madje mund tjeti vetë në moment ku Dagzi ple shumë mirë natën kur është e unë. Ja, kemi fatë që kemi edhe rreth jetë të për shumë. Kemi fatë fa kishë kemi Alesja. Mos arrojmë Alesja dhe ta përmëndim. Alesja është kullet, bëjmë sikur nuk është Alesja dhe ta përmëndim. Ka qëmë sigurisht edhe Flori, po për momentin që ti e ka që angazhuar dhe me pushime on top, kam pasur Alesjan dhe më gjendur shumë afër dhe njerëzit e tjerë, tani më dhe familja dhe gjithë që e din, janë shumë më të përkushtuar se sa ku nuk e dinin. Rëndësi ka që tjetë mirë me shëndet, edhe gjyshet jenë të lumëtër, ju t'jeni të lumëtër, mbi të gjitha. Edhe Feri skeptiku gjithmonë. Kjo ishte pjesa më e bukur, babi në fakt, sepse isha pak, jo e ndrojtur, po pak
skeptike, sepse asnjëherë babi s'ka kërkuar nga unë që unë t'jem ajo vajza që fejohet, martohet, bën fëmijë. Asnjëherë nuk më ka dhënë presion në lidhje me këtë pjesë, edhe ndoshta as nuk e ka konceptuar që do ndodhi kaq shpejt, pra e çoj vajzën e vet një ditë të bukur tetori, një mbrëmje të bukur tetori ke dera e Top Channel. Edhe i doli pas dy muajsh edhe shtatë zënë. Edhe e takoj shtatë zënë. Babi ishte një emocion shumë i veçantë ndarja e këtij lajmi me të. Dhe ndoshta ishte momenti më i vështirë ose personi më i vështirë që unë kisha për t'ia thënë këtë lajm. E keni kuptuar gjinin? Jo. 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 Okay. Ja, e kemi ruajtur këtë gjë, sepse kemi pritur që ta ndajmë me gjithë njerëzit së bashku, me njerëzit tanë të afërt, të cilën nuk patëm mundësi të ndajmë që në fillim lajmin që do bëhesh me VIP, por të paktën këtë pjesën e gjinisë e kemi ruajtur që ta ndajmë të bëni një fest, të organizoni një fest. Po një ceremoni? Ju kam filluar tani të pyesim për një ceremoni. Ti të vishesh me fustanin e bardhë, daksi të vishesh me smoking. Nuk të bën. Jo, nuk më bën. Tani s'mbën asgjë. Në më dhe s'keni menduar ceremoni, kur s'do këndoj. A, po, këtë këtë. Po, Dax, se ti duhet ishe marrë me këtë pjesë. Kur s'do këndoj? E kom thonë në gjinë. Kush? E kom thonë në gjinë, kur s'këndon në dorësën tonë. Kush këndon? Kush do këndon? Se ka thirë mu unë. A i dhe nuk e pas keni me shpenzime ceremoni. Ja. Nuk besoj. Do nga lë një rita rëqoj. Me pushime qëfar do bëni? Me pushime on top. Po presim që... Daksi është gjatë gjithë kohës në punë, deri në fund. Presim që të lirohet. Verës edhe nuk e di, edhe në pushime, nuk është që si bëm. Zdo ketë pushime të dyta? Besoj që po. Besoj që Daksi do në lejkashme. Do në asë, besoj që ta lemi një a pushime. I keni menduar këto momentet e para, ndoshta veshjet, ose... Qëfar, do me dhe ke filluar të flisni për bebin? Ne flasim se ju të dy, për ta sqaruar për gjithë ata që po na ndjekin, ju të dy thrisni njëri tjetrit beb. Për bebin e vërtet, a keni menduar realisht pasi dalë ose ato situata, se si do jetë kur ti ndroni pelenat? Po, e kemi diskutuar dhe bidakti ato. Të gjitha. Mrekulli. Ne edhe pak do na bi gjithë perëndimi. Po kjo ka qenë një intervistë shumë e bukur, unë dua që ta mbyll me projektet që do keni të dy ju në vazhdim. Përveç se këti projekti të marrë që po vjen, edhe shumë i rëndësishëm. Sa i fitores tonë. Ajo është fitoria juaj më e madhe. Kotë nuk ka të njerëzit që ju keni fituar për shumë. Se njerëzit realisht ju duan shumë. Gjithë të sot më është e vështirë që një person i pa njohur të duroj nga zemra që të kesh një bekim kaq të madh si fëmia dhe të jesh e lumtur. Dhe dua t'i them që lutjet e tyre dhe urimet e tyre nuk kanë shkuar në vesh të shurtë dhe realisht jemi në një moment shumë të mirë dhe shumë të lumtur dhe uroj që i tillë t'jetë dhe vazhdimi. Ne jemi shiko. Uroj që kështu t'ashtë, mos na marrën sësh. Jo, bëni gafë. E frekin i mundë të gjithë. Bëni gafë. Ase, të e frekin shumë. Me stil, me gishtin e vogël. Po, kam pyetur shumë edhe për projektin të. Qëfar do ndodhë tashmë në vazhdim? Është e vërtet, sepse njerëzit nuk kanë ditur këtë pjesën e gjendjes time edhe ka qenë pak e vështirë ndoshta të sqarohemi se çfarë do ndodhi. Ne patjetër që un kam pasur diskutime me Top Channel dhe kemi mbyllur biseda dhe janë rihapur biseda dhe ndoshta do duhen të rihapen sërish edhe të rimbyllen sërish, po patjetër një përfundim zyrtar ose një komunikim zyrtar për ta avullosur se çfarë do ndodhi, do duhet të jetë në ditët në vijim ose në periudhën vijim që të dim të gjendjen time. Ashtu... dhe sigurisht dhe pjesën e tyre se si mund ta mendojnë dhe ata një spot. Kjo s'do të thotë fakti që unë jam në një gjendje të tillë, nuk do të thotë që unë heq dorë nga dëshira ime, nga misioni im, dhe nëse as është emisioni do jetë gjithmonë aty. Po për ty, Dax? Ka shumë projekte. Besoj që këtë vit edhe unë edhe pjeme këtë nështë ta këna vendosë me bo edhe albumin e parë. Super. Wow. Po, albumin e parë. Wow. Unë që surprize. Me fillu, kur del
këtë vit, a del vitin tjetër, a del nështë edhe kemi, se kena shumë ofrë edhe djetorin si SPM në DAX, që që duhet një kushtu diçka shumë interesante. Ne e presim vetëm të prodhoni edhe muzikën të shijar. Ne është një vit shumë i mirë për... Po keni marrë pra bekimin e gjithëve. E keni marrë bekimin, keni marrë dhe bekimin e pushime on top, keni marrë bekimin e gjithë shëgjëris. Ju bekuam. Shiko, unë ju uroj që të keni shëndet edhe t'jeni gjithmonë të lumtur edhe të qeshur bashkë me njëri tjetrin. Kjo është urimi im. Megjithatë, kjo ishte një intervistë shumë e veçantë edhe për mua, sepse ishte intervista e parë që unë bëj dy miqve të mi. Po edhe intervista ime e parë si daj në... Kështu që... Unë e shijova tani, na lini dhe ju të lirë me kamerat, ne do vazhdojmë që të shijojmë bashkë këtë ditën e fundit të qëndrimit që kemi me njëri tjetrin, pastaj kush e di kur takohemi në shtator. Kur të mbaroni punët juve. Kur mbaroni punët me njëri tjetrin. Ju dua shumë fort. Edhe publiku ju do shumë fort. Edhe ne duam shumë edhe i puthim fort dhe të shijemi së shpejti. Ashtu si që patë edhe ju, ashtu si që dëgjuat, u emocionuam shumë, teksa ta rëfyen se si edhe vetë Angel i e zbuloj dhe ndjehu që ishte shtatë zënë edhe nuk i besoj, derisa shkoj edhe bëri ekon për të konfirmuar lajmin e bukur edhe Daxi gjithashtu që ishte emocionuar shumë, derisa dëgjoj rrahjet e zemrës e bebit edhe i urojmë absolutisht qiftit përveç e një të lumtur edhe një bep të bukur edhe me jetë gjatë. E vërtet. Nuk kam se çfarë shtoj, unë kam shijuar intervistën, është e vështirë intervista me miq, sa herë që e flasim në bashk, gjithmonë. Absolutisht, ose ti i di të gjitha për miqtë tuaj, të vjen të pyesësh. Duhet të jesh kurioz. Duhet të jesh kurioz si mirë, si një publik. As ti nuk e di, kështu që kishe çfarë zbuloj, emocionove apo jo? Nuk e dija. E kishe menduar Angelin nën shtatzë? Ajo e kishte shprehur gjithmonë, edhe në tryezat shoqërore që duaj që të bëhem me një fëmijë, edhe nëse, edhe madje ajo e ka thënë gjithmonë që edhe nëse nuk kam një partner, do doja që të isha nën, pra është momenti im, e ndjej që është. Ja ka sjell Zoti, ja sjell Zoti, Big Brotheri, burrin shtatzanin të tëra. Ke shtëpia. Përmbledhur paketë. E di vetëm çfarë s'm tha më. Domethënë çi do ato çmimi me të krasimisht me asaj që ka, me atë çfarë Angel i fitoj. Fitoj dashuri, fitoj një super djal, fitoj një marrëdhënie shumë bukur që tani sjell në jetë edhe një beb shumë bukur. Ishte që ju puthin fort. Jemi kështu, e mbyllim sot programin me lajme të mira, me shumë dashuri për çiftin ton simpatik, edhe i vjen fundi dhe pushime onta për sot. Absolutisht po, mirë pafshim miq, edhe shihemi në takimin e radhës, mos harroni ritransmitimin në ekranin e Top Channel në ora 14, mos harroni të na klikoni në YouTube dhe mos harroni rrjetet tona sociale. I thash gjitha, asistente ideale. E mbylla. Ju duam fort. Mirë pafshim. Ciao.